Marinda Preka, ish atletja kampion e vendit, është ndëruar në qytetin e Laçit me titullin qytetare nderi nga bashkia Kurbinit, duke vlerësuar një ish sportiste të zonës që ka arritur të ndëroj vendin ton në aktivitetet të shumta. Në bashkinë e Kurbinit u zhvillua një ceremoni emocionale, kushtuar ish kampionës atletikës në nivel kombëtar e ndërkombëtar, Marinda Preka, kontributi së cilës ka lënë gjurmë në historinë e sportit shqiptar. Qytetarin nderi, zonjës Marinda Preka, kampione e Shqipërisë dhe nën kampione e Ballkanit në sportin atletikës, rekordmene në vrapimet e mesme dhe gjata, fituese disa herë e anketës si sportiste më mirë e vitit. Kryetari i Këshillit Bashkiak Elira Leshi, kryetari i Bashkisë Kurbin, zoti Artur Bardhi. Jam shumë emocionuar dhe falenderoj bashkinë në bashkëpunim me Këshillin Bashkiak dhe të gjithë qytetarët e Kurbinit për këtë titull të lartë që më akorduan. Në veçanti, falenderoj mësues të edukimit fizik të Fush Kuqes që propozuan për këtë titull kaq të pritshëm nga unë. Dy muaj më parë, rekordmenja Kurbinës e Marinda Preka ka marrë të njëjtin vlerësim dhe nga ana bashkisë Beratit. Isha deti është nëna Evangjelminës, që është renditur në talentet e sportit shqiptar. Ai i përket shkollës Durrësake të atletikës dhe ka dhënë një kontribut të shuar në sportin e Durrësit. Ka kryer në Durrës, ku edhe banon, shkollën e mesme sportive dhe nga qyteti i Durrësit ka gëruar më pas drejt pistave të vendit dhe atyre ndërkombëtare.